politike e fundit nga ata të tjerët të cilët do shta kanë aspiruar për kohësh këtë post, po nuk kanë arritur ta marin? Fundi fundit e mori një person që është militante, pa të ne e meritor më shumë se Piro Vengu, apo jo? Gjithë ka pas kurt të esere partije. Marin duke, më duke të marin fare. Në marrë kompetencë. Ke qenë një person aktiv në Partinë Socialiste prej kohësh. E kemi parë edhe si ministre. Nuk më shokon fare. Fare. Po s'e marrë, është një partia po çdoi. Ashtu si nuk jemi jashtë në mbase, ashtu si nuk u shokova fare nga marrëveshja PD-PS për lista të mbyllura. Po, do ndalemi pak këtu, sepse edhe kjo është një pikë shumë e rëndësishme për cilën, po, për para kësaj, kam dhe një pyetje fundit lidhur me Partinë Socialiste edhe këtë kabinetin qeveritar. Si parashikoni këtë forcë politike në këtë vit elektoral, ka humbje të saj rrugës të elektoratit, shikoni një vit të vështirë për të, pavarësisht ndryshimeve që Zoti Rama ka nisur të bëj, si e shihni ju këtë forcë politike? Faktori X, Z, nëse Rama thiret nga spak, pëse i humbet jetë, se ngjiret si një ketë spakok. Nëse nuk thiret? Ose nëse thiret fix pasit përfundoj procesi zgjedhor, që fërndodh? Se mund t'ja mëndësëm të gjitha? Mund t'i marrë e zhjithë, sepse në kjëfëse Rama, të dy partizijet e fund t'i mori me manipulime, dy përshat t'i mori me Lazaratin, dy përshat t'i njëshin, dy kujtohet me patronajistët dhe i shkuma dhe i shkuma dhe në zyrë, drejtësia i qoj ke lapsi t'i marrë i kompjuterat, dëshë në hynë pasë në kontarat, në hyri dhe përderë pa kupi, kështu që 2013 pashu zhjithet bashkjake, pashtu qenje maskara dhe vërtet, si pas raportës o së bërodirit, pra, me Ramën në qeveri, a i prapi merë. Edhe për një modë, i din të gjërë, nuk janë hajban, nuk janë idiot. Ok. Nuk janë naiv. Por sot, kanë halë më të mafë se Rama, kanë halë nke Malizi, ku është një rikëthim i Serbis dhe i Rusis, pra me disë demokratisë përëndshme dhe gjë politikës të siguris, për një modë, duhen kartën Ramës. Problemi se Ramës e ka bërë shumë të vërshirë, në bajtën e tim në qeveri, me këto fenomeni korupcionit i jersa konshën, plus dhe tani afera Vunoj të përshtohet, që Rama pas ka bërë në Vunoj, pak a shumë se që ka bërë Berisha në të partizane, duke shërbyrë rrath pa familjen e ti, duke shumë religjet, për janë... Po, më dëgjonë sot i përimi? Kemi një shkëputje? Po? Êshtë drejtësia. Pra dhe një faktori vendimtar në Shqipëri sot është drejtësia. Nëse drejtësia fret Ramën, Rama është dëruar të jabdoheqet, e përse në shumë një. Ok, dhe të shohem nëse mund të ndodhë kjo gjëja. Paradoksale duket të pakton për ne në Shqipëri, po gjithësësi, nuk e dim se qëfar mund të ndodhë. Drejtësia për ashtu pret një dritë jeshile nga Amerikanë, nga përndinorët. Në në përndinë se, po, po për të përfunduar, po. Po, po. Nuk kemi shumë ko. Kosa s'ka dritë jeshile, po më fali. Nuk kemi shumë ko dhe apsire televizive nuk ne lejo në fakt me gjithë dëshirën për të folur gjatë, po ju përmëndut pak më par atë se qëfar në fakt për ertë parë, pa më dy forca politike, PD dhe PS, të cilët e gjetën gjuhën e përbashkë, dhe në parlament, me 106 vota pro, votuan dhe kanë miratuar kodin zgjedhor. Për ta saktësuar, listat të hapura në 2/3 dhe për votën e diasporës, 1/3 do tjetë mbyllur dhe është ekskluzivitet i kryetarit të partiz dhe nuk i nështrohet votës preferenciale. Si e shini këtë arritjet marveshjes me zdipalve? Në duke të këthim në normalitet, bile së unë jam kundra komplet lisave të hapura. Nuk u arrit 100% në fakt, ishte vetëm 2/3. Pas 2/3 jo, 1/3, praktikisht. As 2/3 jo, 1/3. Realisht, 1/3 e hapur. Po dhe mund të një qipë të duke më duke normale. Se Shqipëria do shpike një sistem që se ka përëndimin? Përëndimin nuk njohë lisat hapura. Lisa e hapur përëndimin për këtë një fjalë. Dili pëvaru. Qështë lisa e hapur për nëse hynë me partinë në zjedhje, i në shtrohesh filtrit partis, a është filtr ky i kryetarit partis, a është filtr ky i asamblesë partis, a është gjetë partis, në kemi gazetarë. Për për mua, lisa e hapë është një shpike shqiptare. Nuk e kisa. Ok, vota e diasporës, arritja e një marveshje për të gjithë? Për të gjitha ta emigrantë, ju për shumë do të votoni, zotë i burimi? Nuk jam i habitu që do të bëndet, sepse dhe njëherë, Rama dhe në komtarët nuk mund të amenin rëzikun
e një rrëmuje në Shqipërinë e 25-ën, që në rast se PS-ja ftohej prapë zgjedhjet, PD-ja mos të njëjtë për shkak të mos zbatimit të vendimit jo të kryesuar. Pra, e bie të bënin. Për kundër, aty ku kemi ende sot i kushtuar, është qysh si. Që do vetëm me dia, po qysh si ende sa ka për jetën. Si do të çoj post me post, a me elektronike, më duket me post. Ku do shkoj Zafin? Kush do hapi Zafin tim? Kush do ta llogarit Zafin tim? Kush shoqë në Shqipëri dhe brenda një kuti votimi me makinë do hapet. Po çdohet, imagjinoni një Zafin që vjen nga Parisi apo nga New York apo nga Berlin. Pra presë të shoh anën praktike të gjës. Dakord, kemi zgjedhje në datën 4 gusht. Besoj e dini Neymar në këtë vendin e shumë përfolur edhe në pikun e sezonit turistik, ku duket se ka dy kandidat, zoti Tavo dhe zoti Gjikuria. Kam ndjekur zotin Tavo pak ditë më parë në një tjetër media, ku në një intervistë të dhënë foli gjatë dhe ishte shumë i prerë, kur tha se nëse unë nuk fitoj mbi 1000 vota diferencë me kandidatin tjetër, unë do t'jap dorëheqjen edhe nëse fitoj, nuk do t'a pranoj mandatin e kryetarit të bashkisë Himarës. Si i pat dhe si e komentoni këtë deklarat të zotit Tavo? Dikur goxha kritik ndaj zotit Rama, sot garon në siglen e ti. A pse nuk ishte kritika i që do bëhet numri 2 i Trumpit? Sa bitë. Okej, nuk është risi kjo për politikën, po deklaratat e zotit Tavo? Nuk i Trumpit, të është me Trumpit zbëhen kur, dhe e ka tonë si idiot, që që nuk habitet në politikë kjo. Për kundër, e që më shukon mua, asë kjoj deklarata e Tavo, si pas ka thënë që një vota japë, më bitë e fare, dhe për nuk e... Po jo, kjo jep një loj bindje pra zotit Tavo, pas ka në vetë vete edhe ndoshta ndoj një sondaj të mund që mund të jep ka një loj bindje dhe sigurie që do të dominojnë dhe i kandidatit tjetër. Ju e shini kështu, vjen një kohë kur zotit Beleri ka fituar zgjedhjet në krahun tjetër edhe u bo qëfar ndodhi ajo që kemi parë në fakt në Himar. Mund të ndodhë kjo? Se jam në ty ku të bëjt komendin, se përde një herë, një person këtë do fitoj, e kje këtë, e kje që nga kopëshin fline, që nga sporti, dhe e në politikë, gjithë shëtë të fitojme, dhe është normale. Preferoj sot njëri këtë do fitoj, sot njëri do humbas. Që nuk habitem dhe njëherë. A që më habit mua është dhe gjërë. Habitem dhe njëherë, kjo përzjerje, kjo konflikt interesish, kjo Rama, e në të fajme që Tavo do ishte kandidati i PS-s, dhe para kësaj, e bë prefekt, a i që do shpandate tapit. Kjo mua më shqetson, kjo akim do tjepen, ku Rama, para disa muajsh, a javësh, me Tavon, e thoshte, ta një kini halë, shkoni këky. A i kujtojt. Po pa të të shkoni kujtojt, ka ishen një sken dhe një skenari para përgatitur këy, që do të vinim në këtë pik, në këtë ditë sot? Po, Rama përdoj një funksion shtetror, dhe këtë e denoncion, edhe së bëdiri, ke raporti për majën 2023, përdoj, rësu se burime shtetrore për efekte partjake. Pra përdoj Tavon si prefekt, që është e aparat tona, aparat të sefaguze, aparat të atyre në Himarë që votojnë për opozitën. Dhe ata në një, i vërja ta Himariot, në një situatë varësie, shtetërore ndaj Tavos, e ta një thotë kjo është këta bashkije. Kjo më duket mua perverse. Kjo nuk shkonë në pistoj. Por Rama është bërë, e ka bërë zakonshme dhe gjë, si që bërë Rama zakonshme, kur bërë zjedhë në misë njëshin, ndroj ligjin për aleansët, për koalicionet dhe këtohet, e ndroj një gjashme para zjedhe. Kur në këtarë të thanë që zbërë të gjëra një para zjedhe. A nuk të që dhe njëtë, dhe njëtë me Rama kemi një vazhjimësi të kultit të individit. Mendoni se do të ketë pak tension Himar në këto zgjedhje të datës 4 gusht, duke ju referuar dhe situatës krijuar atje dhe zotit Beleri, i cili u burgos pas zgjedhjeve dhe ndodhi ajo që ndodhi? Nëse ka një fitore të kampit të Ramës me 100 vota, a 150 vota, do ketë tensione. Prandaj Tavo thotë gjë, prandaj Tavo thotë dua 1000 me sipër, se me 1000 vota diferencë, ai thotë ja mbyll gojën gjithë, nuk kam tensione. Po sigurisht, këtë diferencë me ta gota, siç ndodhi për Berlin. Po kësaj radhe në interes të Tavos, po do ketë sigurisht ju dia. Mirë keq, mirë do thonë që nai vogël. Okej. Prandaj ama ju do të fitoj, po të fitoj sell, që të mbyllë gojën, po prapa gjithmonë do dyshohet, se Rama ka qenë sigurt fitore. Do ta ketë të vështirë? Po nuk e dim, atë nuk jemi, nuk e dim si janë zakonet e popullit të Himarës, se Himarë shkojnë nga qenë pushime, shkojnë Hollandë, shkojnë në Kuzion, kjo është problemi është, Rama e dimi mëse neve, e ka si bimë mëse gëtë, e se mishë mëse gëtë. Po që ti bërë zdo dhe zjedhe në 4 gusht, sigur që kjo fshe,
fshi një plan dhe një herë makedonik, siç bëri plani makedonik në korrik 2013 dhe 2021, Rama ndroi kështu që do hyjë aleancat kazilor. Gjithmonë në ver. Dhe sigurisht ai ndryshim ishte bëjur, mbase kjo e ka treguar ti shaben. Nuk është e ndeshme, nuk është e mirë për diplomacinë, por ka gujë dhe anë, siç e bën. Ka gujë dhe anë. Por drejtësia mund ta qetësojë Erdogan. Dhe mendoj që drejtësia duhet ta qetësojë të paktën për respekt që i thavë qytetarë, ta marrë në pyetje çfarë di ai për Megonigalin, instruktor e kështu me radhë. Por mos më të asnjë në pyetje, më vjen turp nga drejtësia. Okej, kam dhe një pyetje të fundit, zoti Burimi, për opozitën. Në fakt, sot është mbajtur protesta e 19 për para bashkisë të Tiranës, një protest e radhës kjo ku ata sigurisht kanë kërkuar hetim të mëtejshëm për çështjen 5D, edhe shumë çështje të tjera ku personazhet bashkisë të Tiranës të implikuar, po pyetja ime ka të bëjë me opozitën. Ka rënë pak në monotoni opozita, në mënyrën se si po proteston, ka humbur interesi i asaj se çfarë kërkon edhe nuk e di çfarë po ndodh me të në këto ditë. Shikoni, opozita ka mos harojmë një herë ka bërë një super gol para pak javësh që mori vulën. Apo jo? Po. Ishte një lajm i paimagjinuash. Kështu që në këtë moment opozita po administron këto kohë, që është një kohë pak hibride, jemi përpara fillimit të fushatës, duhet që opozita të krijojë një kabinet shadow, pra një kabinet në hije, kur që vetë Shqipërinë, duhet të krijojë një program, bulën e ka, pra kjo është momenti, në këtë moment që bëjnë opozita, banë ka krijuar një loj, përmendim tim, ka krijuar një loj rituali, një loj tradite, të një manifestimi, proteste përjavore, për para këtë bashkisë. Po një ritual që e ka humbur rëndësinë vetë, ju duket kështu, apo ka rëndësi po ashtu dhe të re që vëmendjen? Po në basë, në Francë, ritualit gjatë 2 vite, me i legverës, dhe? Ndikon kjo në Partinë Demokratike, mënyra se si po bëhet politikë, po proteston, po denoncon, majorancën? Nuk besoj se ndikimi është, ndikimi është dhe njëherë. Dhe njërë sot në Shqipëri ju haroni rolin kyç që ju smuta me gjinoni të ndërkomtarve. Ndërkomtarve kontrolojnë drejtsinë Shqipëri. Pra këtë që për përpëzitën një famënyrë është presion dhe drejtsis ndaj nërkomtarve. Sot që unë i kam trupat, kër i ngrej të trupat, gjë i avë, kotë, edhe për qefë, një një avë, i majinoni që mund bëjë unë, ditën e zgjedhjeve në 2025, nëse të zgjedhje pa përmbidhën. Ky është mesazhi sot. Gjithçka luhet 2025. Ashtu si në SBA, kemi folur sa kemi folur, gjithçka ishte kot. Mhm. Sa luhet në dorë. Dhe pak ishte kot pse ra Biden erdhi Kamala Harris. Pra dhe një kjo është një periudhë që nuk ka shumë vlerë. Vlera e ditës zgjedhjeve. Dhe ky është mesazhi për të kombëtarët, kujdes me zgjedhjet këta radhe, na i bëllë dy herë, herë tret nuk do lejojmë. Dhe shikoni sot, jemi të gatshëm, çdo javë mbaj një presion të bashkia, po që më vonë më lart mund të. Ky është mesazhi që unë lexoj për këtë. Okej. Zoti Burimi, kënaqësi gjithmonë të bisedoj me ju. Faleminderit shumë për minutat e kushtuara.